Si që pam, në fillim ju shpjegoj pak e ditë, temi që qëfar është Power Platform dhe për ju fliste në mënyrë të përgjithshme, temi për Power Apps, Power Automate, për Dataverse, për Power BI, nuk e mbajmën saj përmëndëm, për Power Virtual Agents. Tani unë duat ju flasë për Dataverse, që ishte një komponent që duke thjesht një pjesë tjetër e këti grupit të aplikacioneve ose të komponenteve të themi që formojnë Power Platform. Por nga një anë, do me thënë, nga një pikpamje, Dataverse është pjesa më rëndësishme, do me thënë, e tërë këti sistemi. Dhe është pjesa më rëndësishme sepse çdo aplikacion që të funksionojë ka nevojë për dhëna. Edhe në qoftë se kemi nevojë për dhëna, kemi nevojë për një vend ku t'i ruajmë ato dhëna. Edhe mund të përdorim një databazë temi ose mund të përdorim shumë lloj sistemesh për t'i ruajtur ato dhëna. Po përse Dataverse? Dataverse siç duket nga kjo, domethënë, si fillim falenderojmë edhe Orbis që më ka dhënë slajdet gati që të rrim në një temë, domethënë tek eventi, të mos bëjmë secili slajdet e veta. Duke patur, të kthehemi tek shpjegimi, duke patur të dhënat të gjitha bashk, kemi mundësi të integrojmë funksionalitete nga një pikpamje shumë ndryshe, siç është Power Automate që është për automatizime procesesh, Power Apps për të bërë aplikacionet siç pat në pjesën e parë me Canvas App, edhe do shohim përsëri në pjesën e tretë me Model Driven App. Mund të shfrytëzojmë këto të dhëna edhe të ndërtojmë disa aplikacionet që janë ndërtojnë kollaj pa patur shumë njohuri nga ana teknike, edhe janë zgjidhin probleme reale themi të kompanive dhe përmirësojnë proceset e brendshme të kompanive që të kenë mundësi të ofrojnë një shërbim cilësor. Është edhe komponenti Power BI, sepse të dhënat, kur janë të mdhaja, është mirë, dhe më thënë, konsumohen lehtësisht nga përdoruesit, kur i shojmë në mënyrë grafike, edhe është pika e fortë e Power BI, të ndërtohen grafiqe, edhe të ndërtohen edhe lista me të dhënat, themi, jo vetëm grafiqe, jo vetëm skema që shkojnë, kemi fitim apo humbje duke parë një gjë që rritet apo zbret, por është edhe interaktive temi. Dhe më thënë të kato të dhëna, ne mund t'i programojmë lehtësisht që kemi mundësi për të futur në detajet të caktuara. Për shembull, nëse kemi bërë një grafik për fitimin ose humbjen e kompanisë, mund të klikojmë një periudhë caktuar dhe të hapim një raport më detajuar të asaj periudhe. Këto gjëra bëhen me Power BI dhe bëhen në një gjuhë që është DAX, që është shumë e ngjashme me Power FX-in, që është shumë e ngjashme, do të them, me pjesën që pam në Canvas App. Logjika e gjuhëve të ngjashme me njëra tjetrën është që janë goxha intuitive dhe janë lehtësisht mësueshme, do të them, nga kushdo edhe pa patur shumë njohuri teknike. Pastaj në varësi të nevojës, mund të specializohemi, themi, edhe tek gjëra më të avancuara, mund të shohim gjëra që atë që quajnë pro coder në botën Microsoft, sepse kur bën në këtë platformë që është low code ose no code, quhen citizen developer, domethënë kushdo që ka dëshirë të bëjë diçka, por nuk ka të gjitha njohuri teknike një gjuhë programimit mirë fillë të atemi si që është C# ose JavaScript. Dataverse ka njësur që në fillim themi si Microsoft Dynamics CRM, edhe kjo që kemi këtu në foto është një version shumë i hershëm, personalisht nuk e kam përdorur, po që është një aplikacion klasik themi desktop në Windows. Pastaj duke qenë se menaxhon një nga pjesët më të rëndësishme të bizneseve që është marrëdhënia me klientin, ka evoluar themi edhe në bashkëpunim me kompanitë të tjera
duke parë nevojat e bizneseve, ka evoluar në diçka më shumë se sa thjesht customer relationship management, edhe është bërë ajo që tani është Dataverse, dhe më thënë një infrastrukturë, në më thënë nuk është një database e mirë fillt, për është një sistem që të ofronë shumë më shumë se sa një database, sepse do i shojmë, për shembol, është një database relacionale nga një pikpamje, sepse do flasim për tabela, për kolona, për relacionin dhe mjetë tyre tabelave, por ka shumë funksione të avancuara që aplikohen brenda kësaj database, ka logjika biznesi, ka automatizime, themi procese të automatizuara që në një kur ndodh një event, themi një ndryshim e një dhënë në një tabel të caktuar, ka një algoritëm që zakonisht mund ta bëj kushdo duke përdorur një workflow që të përditësoj fusha të tjera ose të plotësoj disa fusha nga të dhëna nga një databazë jashtme që nuk është Dynamics. Mund të menaxhoj edhe pjesën e attachments për fotografi të ndryshme, notes që kemi bërë një takim me klientin për shembull, edhe jemi përdorues si Dynamics i Dataverse, kemi nevojë për të ruajtur një attachment që na ka dhënë klienti, kemi nevojë për të ruajtur një foto që kemi bërë një produkt i caktuar, këto mund t'i ruajmë, domethënë duke përdorur nuk e di pse nuk po më ecën kjo. Lazeri, ok. Nuk e shikon njëri besoj lazeri. Jo, taps. Jo. Ke lapsin? Kam zgjedhur lapsin pa dashje. Ok, pa data. Që dhe më thëmë përfshin Dataverse edhe një mundësi për të ruajtur edhe file, është shumë integruar me sistemet e tjera të Microsoft, dhe më thëmë ato file në base nuk është nevoja të ruajmë në Dataverse, është për në varsit nevojës, që pëse kemi nevoj për të aplikuar sigurin që të ofron Dataverse, ose logikat e aksesit që ka Dataverse, që janë shumë të avancuara, mund t'i ruajmë në Dataverse. Qoftë kemi nevojë të aplikojmë, nuk kemi nevojë të aplikojmë rregulla shumë të detajuara sigurie, mund t'i çojmë attachments edhe çdo fail në OneDrive, domethënë, të kompanisë, edhe Dataverse integrohet, bën si tunel, themi, domethënë ti shikon përsëri në mënyrë transparente si përdorues, si klient. Falet, si kur i ke në Dataverse, pra ato mund t'i spostojmë. Gjithashtu ka edhe logun, dhe më thënë që çdo ndryshim edhe çdo veprim që bën përdoruesit tanë mund të ruhet në një tabel të veçantë për të patur mundësi për të bërë analizë të këto dënat, ose për të patur mundësi për të menjanuar problematika me sigurinë, dhe më thënë kush klient, kush përdorues shikon dhënat e kujt klienti. Edhe këtë mund ta bëjmë domethënë në para duke aplikuar rregulla shumë të mira sigurie, domethënë konfigurime që do të shikojmë më vonë. E dyta është duke domethënë janë dy gjëra që duhen bërë paralelisht, edhe duke monitoruar detajet, logët e çdo përdoruesi për kuptuar që ka bërë gjën që prisnim apo ka bërë diçka më shumë, domethënë. Siç është Dataverse, që është shumë, domethënë është evolucioni i asaj që quaj Customer Relationship Management, CRM, kemi edhe një version pak më të lehtë, themi, që të ofron më pak mundësi, por që integrohet kollaj me Teams, dhe më thënë të njëtë në logikë që shfrytëzimit letësisht temi që kemi të Dataverse me Power Apps, me Dynamics, që është pjesa Model Driven Apps, kemi mundësim për të aplikuar edhe të Teams, duke përdor Dataverse for Teams.
Por është për aplikacione të limituara, do të thënë 1 milion rekorde dhe ka pak kërkesa në ditë për përdorues, diku te 2000 mos gabojmë. Ndërkohë që për çdo gjë tjetër më të avancuar mund të përdoret po nga Teams një aplikacion, por duhet të përdorë Dataverse dhe jo Dataverse për for Teams. Detajet e Dataverse. Gjëja më mirë temi që të ofron Dataverse, sepse është nga një pikë pamjer si një databazë relacionale, dhe më thënë të ofron tabelat dhe të ofron kolonat dhe relacionet dhe mjetë tyre. Por nuk është thjesht një databazë relacionale, sepse të këto relacione dhe mjetë tabelave të themi, kemi mundësim për të aplikuar logjika të cilat transferohen, do më thënë, të dhënat nga njëra, do më thënë, kemi një relationship behavior që përcakton në qovë se ndryshon fusha nga tabela 1 dhe ka lidhje me tabelën 2, qëfar duhet të transmitoj, të themi kënë ndryshim, si duhet të transmitoj të tabela tjetër, gjë që një database relacionale nuk e ke. Gjithashtu janë edhe kolonat që janë calculated, do më thënë mund të logarisin vlerën e tyre nga kolonat e tjera. Kemi mundësin për të bërë business rules edhe regula për temi për validimin, sepse më vjen ta më fjala në Shqip, për të siguruar që dhënat që fusim në sistem të jenë cilësore edhe kanë një formë të caktuar. Kjo pjesa e validimit themi në një sistem si që është Dataverse, që është për të menaxhuar marrëdhënien me klientin, ka pak nevojë për analistë themi zakonisht, nuk është një gjë që unë dua çdo fushë të jetë detyrueshme dhe çdo fushë të ketë të lëforme, sepse rrit vështirësinë e përdoruesit për t'i dhënë ty ato dhëna. Domethënë ka disa dhëna që duhen letësuar, dhe më thënë duhet pranojmë ta kemi një informacion pak më të mangët, po kemi gjysëm informacioni rreth klientit, kështu që mund t'i ofrojmë një shërbim më të mirë, ose rreziku është që po të vesh shumë validime, atë dhënës do të ma japë edhe humbe dhe pjesën tjetër dhënave që do të ma japë klient. Pastaj kemi edhe mundësi integrimin me sistemet e tjera, duke përdor Power Query ose duke përdor edhe Azure Databricks, duke përdor shumë shërbime themi që ofron Microsofti në gjithë cloudin e vet. Në Dynamics janë shumë të integruara. Do të thënë nuk kanë nevojë për shumë konfigurime, nuk kanë nevojë për të bërë programim themi të flukseve në mënyrë të mirë thjellë. Pastaj është çdo gjë që vlerësohet në bazë të situatës, do të thënë kur ka kërkesa shumë specifike që nuk menaxhohen dot me një sistem kaq dinamik nga pjesa e low code-it, do të thënë duke bërë konfigurime në sistem, do të përdoret edhe API, edhe do kesh nevojë për një pro developer temi që do shkruaj kod në C# ose do implementoj paketa integrimi me SQL Server Integration Services. Edhe çdo gjë tjetër që bën një pro dev, që janë terma themi jashtë targetit për sot, por që janë të mundshme dhe janë pjesë që i ofron sido që të jetë sistemi. Do të thënë nuk të ofron thjesht një lehtësi në konfigurim, por kur komplikohen gjërat, ofron akoma mundësinë edhe për dikë që kam një ekspertizë më të madhe nga kodi temi që të bëj të zgjidhi problemet. Do të thënë të vazhdojmë të përdorim të njëjtin sistem, edhe për problemet e lehta dhe për ato pak më të komplikuara. Siç thash, do të thënë gjërat bazë të Dynamics janë të Dataverse, janë tabelat, siguria dhe logjika, dhe më thënë ato workflow që ne mund t'i konfigurojmë për të bërë validime ose automatizime brenda sistemit.
Këto i ofron sistemi native, ofron edhe gjëra nga jashtë temi, si që është Paratomit, e cila mund të automatizoj edhe mund të aplikoj disa logika që në base janë më mirë të aplikojnë nga jashtë, edhe pse është po njëti sisteme kemi afer të dhënës, sepse është njëti produkt, por nuk është njëti aplikacion, dhe më thënë nuk është Dataverse, është Paratomit. Për këto të tjera të ndajit pak më shpejt, sepse pak a shumë i kam folur, dhe më thënë pjesën e që është një database relacionale pak më avancuar. Ajo që kemi plus është mundësia për të patur format, dhe më thënë për të patur një model që ne mund të ndryshojmë të dhënat e kësaj database në mënyrë të letë, pa patur nevoj të kemi një riprogramimi. Janë views që në mënyrë ngjashme me format që mund të modifikojmë, mund të kemi nevoj për lista për të gjetur dhënat tona, edhe këto lista me anë të views mund të ndërtojnë shumë kollaj, edhe duke përdorur temi editore, si që ta editi në fillim, por që nuk e dje ka kapur njeri, dhe më thënë what you see is what you get. Edhe këto, dhe më thënë, janë mundësi që t'i ofron për erë Dataverse. Siguria në Dataverse është shumë e avancuar, mund të implementohet, temi, duke filluar nga niveli shumë i lartë, si që është ndarja për ambiente, environment. Pastaj mund të futemi në detaje, kemi business units që janë thjesht një koncept shumë interesant, temi ndarjes së dhënave, sepse Microsofti tek Dynamics ka bërë tek Dataverse, ka bërë ndarjen temi të role-based access, edhe të business units që i ka bashkuar me njëra tjetrën edhe të jep mundësi konfigurimi temi për të dhënë çdo përdoruesi akses tek e dhënat që kanë nevojë me fushat që kanë nevojë duke përdorur një rol të caktuar temi. Që na zgjidh dy problematika. E para është nuk do të shkojmë tek secili përdorues të themi ti mund të bësh këtë gjë, mund të krijosh këtë lloj rekordi ose mund të ledzosh të loj rekordi, pra e bëjmë në nivel roli, mund të specifikojmë për një rol. Tjetra që zgjidhësh duke i specifikuar në mënyrë më pak granulare, temi më të përgjithshme, unë duhet bëjmë më pak punë edhe ka më të kollaj kontrolin të cilësia e punës që kam bërë, temi. Mund të kontrolloj shumë mirë cili përdorues duhet shohë çfarë. Kur ka raste specifike, pastaj mund të përcaktojmë të role një përdoruesi ose një skuadre, si që janë teams, në më thënë janë skuadra me përdorues të ndryshëm. Edhe duke përdorur këto, themi përdoruesin, rolin edhe skuadrën edhe business unit, mund t'i krizojmë në mënyrat e duhura për t'i dhënë akses vetëm tek gjërat që duhet kënë për të plotësuar, themi, proceset që kanë në dorë në punë. Më thënë të kenë akses të aq informacion sa duhet, jo më shumë, sepse për herë të prica informacionit të pengon të kryesh punën, ose të prica informacionit të bënd të mbasesh para të temi nga biznesi, kështu që duhet kemi këto instrumentat për të reguluar temi cili duhet shohë qëfarë. Edhe është edhe arrije deri në pikën për çdo kolon, field level security quhet. Për çdo kolon unë më përcaktoj kush mund ta shohë dhe kush jo të dhënën që është aty brenda, për shembull për GDPR, që është shumë në mod, themi. Siç ju thash, pjesa tjetër është logjika, domethënë, mund të implementohen business rule që bën validim mbi saktësinë e dhënave, mund të implementohen business process flow, sepse ka procese në biznesi që mund të jenë pak më të gjata se sa thjesht plotësoj një formë dhëna dhe mbarova punë. Me business process flow është goxha e avancuar për të ndjekur gjithë të hapat, dhe mund të konfigurohet për të plotësuar vetëm fushat që kemi nevojë ose
A fushat që kemi nevoj plus diçka tjetër që do ishte mirë ta kishim si informacion, nice to have, edhe mund të kalojmë nga një tabel tek një tjetër në varsi të procesit. Pastaj kemi edhe workflows. Workflows janë automatizime, themi, që mund të bëjmë për si ndryshojnë të dhënat në sistem, ose kur duhet komunikojmë me një sistem të jashtëm, si në hyrje ashtu edhe ndalje, dhe me thënë si të njoftojmë një sistem të jashtëm që ndodhi një ndryshim të këdëna tona, ose të njoftojmë nga një sistem jashtëm që po ndryshojnë këto dëna edhe qërë duhet bëjmë diçka të automatizuar bënda në Dynamics, në Dataverse. Janë pjesa e vjetër, themi workflows, sepse kur bëhet fjalë për integrime me jashtë, mund të përdorim shumë mirë Power Automate. U mendova pak sepse quaj flow më përpara. Edhe pra gjitha këto që po tregoj tani janë pjesë integruese e Dataverse. Do të thënë nuk është thjesht një database relacionale, po të ofron gjithë këto format që nuk po i marr të gjitha me radhë sepse pak a shumë i folëm, por nuk po hyj me detaje, domethënë. Logjika është që të ndihmon, domethënë, si për sigurinë, të ofron një sistem shumë të konfigurueshëm për të menaxhuar sigurinë e sistemit tënd, të dhënave tua, si për logjikën, si për llojin e dhënave që ne mund të ruajmë në database. Nuk janë thjesht disa kolona tekst ose disa kolona numerike, por ka disa dhëna shumë llojshmëri, domethënë, edhe vazhdojnë edhe shtohen edhe her pas here fusha të reja. Edhe mënyra si ruhen të dhënat, Dataverse është në një farë mënyrë është një relational database, domethënë databazë relacionale. Pastaj gjithë të dhënat e tjera që shikoni këtu janë lehtësisht të aksesueshme nga Dataverse sepse është një shërbim cloud i Microsoftit, edhe është i afërt, themi, rrinë në të njëjtin data center si Microsoft Azure. Thjesht zgjidhja është me Dataverse, mund t'i bëj pak a shumë kushdo ato konfigurimet, ndërkohë që në Azure ke nevojë për një developer që është profesional, dhe më thëmë e tërkohës me atë lloj punë dhe më. Dhe integrimet, si që thash, është shumë lehtësisht integrueshëm me çdo sistem të jashtëm, sepse i ofron çdo gjë Microsoft. Tani demon. Unë, ideja ime ishte t'ju tregoja pak çfarë kam integruar. Kam treguar për kush ka marrë pjesë të user grupi për platformës të në Shqipëri. Nuk e di sa kisha të zënë. Okej. Po shikoj mesazhet, domethënë. Atëherë. Tani do kem pak të vështirë, shpresoj të më hapet. Kam pa shikoj tek projektori që e kam larg domethënë. Okej. Çfarë doja t'ju shpjegoja unë, domethënë, që do jetë një demo shumë e thjeshtë, nuk është si ajo që do t'rregoja nisa pak më vonë. Unë doja t'ju shpjegoj diçka që është implementuar shumica me procoder, domethënë, ka shumë kod custom brenda, por kemi mund të shohim këto elemente, domethënë, unë hapa një solution që është një paketë ndryshimeve të sistemit, po e kam hapur nga sistemi imi dev, kështu që nuk është ajo që kam hedhur në ambientin që shikon gjithë që është production. Ky solution është për të menaxhuar integrimin timi me faqen time të internetit, domethënë kushdo që bën subscribe
tek newsletteri albanianxrm.al. Bën trigger një Azure function i cili lidhet me Dynamics dhe regjistron të dhënat themi në këto tabelat. Po më le ta hap. I regjistron të dhënat këtu edhe përdor disa artefakte themi që do i shikojmë në detaje në trajnimin që do bëj Anisa. Ideja që kemi tabele, dy tabela kemi krijuar këtu për të menaxhuar, do të them kam modifikuar tabelën që vjen me unified data me falni. Atëherë kam demo. Klik në tabelën e gabuar. Okej. Kam modifikuar domethën tabelën contact që është pjesë e common data model që është praktikisht janë disa modelime dënash që janë të gatshme nga sistemi sepse janë ato që i ka çdo biznes nevojë themi ose janë të nevojshme për mbarvajtjen e sistemit, por që në çdo lloj industrie temi ke nevojë të menaxhosh kontaktet me persona të ndryshëm të kompanisë ose ke nevojë të menaxhosh kompanitë të tjera që quhet account temi tabela dhe këto vijnë me sistemin. Pastaj na ofron edhe mundësinë për të krijuar tabela custom, domethënë të bëra nga ne, sepse newsletteri është një nevojë temi Albanian XRM në këtë rast specifike, kështu që nuk futet tek ai modeli përgjithshëm që kushdo do një pjesë të ketë një integrim newsletteri si ky implementim që kam bërë unë. Pjesët e tabelave janë kolonat që kanë tipe të ndryshme, siç shikoni ka tekst, lookup. Lookup-et janë lidhje me tabelë tjetër praktikisht. Kemi data edhe numri plot edhe nuk do të futem shumë në detaje. Doja thjesht t'ju shpjegoj që kemi tabelat, kemi një gjë që është komplet për pjesën e kodit që është environment variables, që më bën të shkruaj kodin e pastër në farë mënyrën, dhe më thënë nuk e lidh me një ambient të caktuar, por bën një kod që mund të aplikohet themi edhe në ambientet e kompanive tjera ose në ambientet e mia, sepse zakonisht për të menaxhuar mirë ciklin e jetën e një aplikacioni, është mirë të ndiqen disa hapa. Të kesh një ambient testi, një ambient testi para se ta hedhësh për klientin, UAT, User Acceptance Test, edhe pastaj productionin ku janë njerëzit që përdorin aplikacionin ton. Edhe unë i kam këto dy ambiente për shembull, kam edhe dev .xrm.al, kam edhe xrm.al. Edhe kam dy ambiente Dataverse, njëri lidhet tek devi, njëri lidhet tek pjesa e çfarë shikojnë të gjithë. Edhe gjithashtu është kemi mënyrën dhe mundësinë për specifikuar custom API që janë thjesht designed point që mund t'i thrasim nga jashtë. Edhe unë këto dy i kam përcaktuar këtu në Dataverse edhe mund t'i thras nga Azure Function themi. Gjithë ky procesi është që faqja e internetit ka një endpoint që thret një Azure Function që bën trigger në HTTP, i cili lidhet me Dataverse, krijon disa rekorde, kur krijohen këto rekorde ka logjika validimi themi, por në kur krijohet mund të krijojë edhe të dhënat e kontaktit që ke dhënë për të regjistruar tek newsletter, edhe pastaj sistemi të krijon edhe një email konfirmimi. Domethënë tër ky lloj integrimi është i mundur brenda Dataverse. Ka implementimi im ka kod sepse doja të bëja diçka për eksperiment, domethënë, por shumë nga këto gjëra mund të implementohen thjesht me Power Automate edhe me Dataverse pa shkruar gati fare kod, domethënë në C# ose kod
ta quajmë atë që bën zhvilluesit profesionist. Ata që bën, do të them, pa e marrë si profesionist, edhe citizen developers janë profesionist, thjesht kanë pak njohuri të një gjuhë programimit caktuar, kanë shumë njohuri për zgjidhur problemet e biznesit. Edhe bashkëpunimi është ajo që i bën na bën të arrim temi atë zgjidhjen ideale. Prandaj koncepti i fundit i Microsoft që nga Microsoft Ignite më parshëm ishte të krijon të fusion teams, do më thënë citizen developers, të që bën zhvillim në low code dhe no code dhe pro developers që punën bashkë. Tani, doja lija radhen Anisës, se shkova dhe pak gjatë, krasi me qak që parashikuar, që t'ju shpjegoj modulin, ose ditin nuk e di kush do në të që ta bënte. Faleminderit Betim. Atëherë, që të përshpejtojmë pak procesin e laboratorit të dytë, po mendoj, duke u nisur edhe nga fakti që kemi gjysmën e pjesëmarrësve që po punojnë tek ambienti i Orbis, në mënyrë që edhe të evitojmë ndërtimin e të njëjtës tabel disa herë, kur në fund-fundit mund të konsumohet të njëjta tabel nga disa aplikacione, po mendoja që tabelën ta krijoj unë me pak përshkrim se si është i gjithë procesi i ndërtimit të tabelës, ndoshta 2-3 fusha për këtë tabelë. Ndërkohë pjesën tjetër, të doja që kisha dy vullnetar nga ata që punojnë me appin e Day by Orbis, me environmentin e appin e Day by Orbis. Se kush mund t'jenë ata të dy, me një kohën tuaj, të doja shumë që të kishin sa më shumë vullnetar që të donin të ishin dy të përzgjedhurit, po jo në pak kohë, e ndërkohë unë po ndërtoj tabelën tek ambienti, po i bëj dhe share procesit, që ta shohim të gjithë. Ndoshta ju që po punoni në ambientet e X-Hub ose në ambientet tuaja personale, mund të më ndiqni ndërkohë dhe mund të ndërtoni tabelën dhe ju. Nuk e di shikohet screen-i? Do të qiloja vetëm t'i bësh pak zoom. Që okay. Të letëm pak më kolaj ato 1%. Bërë zoom. Okay. Është mirë kaq? Edhe pak besoj që dhe ishte akoma më perfekt. 120 do të, ok. Në regu. Do vëri e modifikojmë ta? Apo janë standard? Krej torën dhe më thënë kush do që do të thotë diçka, si për erë. Ose po të doni ju lejoj dhe më thënë të flisni thjesht kam atë halin të mos ndërpritemi ndërko që flasin. Po përse jemi një skuadrë e vogë, kështu që nuk përse se dhe në shqetëson të që ose herë pas herë kemi njerë që duan të marim pjesë në diskutim. Ok, në qofë se unë përshomë shkoj në një environment të caktuar, qdo environment ka një database ose zero, dhe më thënë maksimumi një dataverse ose asnjë. Këtë mund të konfigurojmë tek Power Platform Admin Center në momentin që ne krijojmë në një environment dhe provizionojmë ose ndërtojmë dhe databasën përkatëse për to. Dataverse ka disa nën funksione ose nën pjesë, le të themi, tabelat, që ndryshë quheshen entities, edhe Preku dhe Betimi pak më parë, dhe ky lehtësim në emërtim ka ardhur si pasoj që të shkojë në të njëjtën linjë me faktin që ne po punojmë në një platformë që duhet të jetë shumë përfshirëse dhe e përshtatshme edhe për citizen developers dhe duhet të jetë intuitive. Prandaj entities ka qenë pak e vështirë ndoshta për të kuptuar nga të gjithë njerëzit, ndërsa tabela është më e thjeshtë. Pastaj kemi choices ose option sets, dhe kjo është vendi ku mund të provojmë Betim, mund të gjej vetëm dy herë ka interference. Okej, okay, përmirësua. Kemi dhe choices ku ruhen në mënyrë globale fushat të cilat janë option sets, do të thonë që paraqesen opsione të ndryshme nga cilat përdoruesi mund të zgjedhë. Kemi gjithashtu data flows në momentin që ne duam të integrojmë në tabelat tona në Dataverse të dhëna nga jashtë. Ne mund të përdorim ose mund të ndërtojmë data flows tona përkatëse ose mund të përdorim Power Query që është integruar në Microsoft Dataverse.
Power Query dhe Data Flows përdorim dhe në Power BI. Në qofë se ne duham që të përdorim Azure Synapse Link si në një pjesë ose një zonë ku ne të analizojmë të dhënat, mund të përdorim ato dhe mund të bëjmë ndërlidhjen e të dhënave në Dataverse me këtë tools të Microsoft Azure. Të gjitha connections që ne kemi aktivizuar për një ambient të caktuar, në rastin konkret për Epinote by Orbis, do të listohen të pjesa connections. Në qoftë se kemi ndërtuar konektorët tanë të përcaktuar nga ne, të më thënë me endpoint-at tonë për katës, ato do të listohen në këtë zonë, under, të më thënë non custom connectors, dhe njësoj me gateways në qoftë se ne për këtë environment kemi aktivizuar gateways për komunikuar me të dhëna lokale. Kur unë listoj gjitha tabelat, besoj se është e njëjta pamje, dhe më thënë kjo është Unified User Interface, ose User Interface i ri për gjitha ta që punojnë që gjithë kësë me Microsoft Dynamics CRM Systems, dhe dhënat ruhen në një vend qëndror. Në qoftë se kemi një ambient ku ne kemi aktivizuar dhe një modul Dynamics, të dhënat qëndrore ruhen në Microsoft Dataverse, si Dynamics, si të aplikacioneve që nuk kanë lidhje me Dynamics. Okay. Listimi tabelave, shohim që mund të filtrojmë pamjen duke listuar të gjitha tabelat, duke listuar ato që janë të ndërtuara nga ne dhe duke listuar një pamje default. Në qoftë se unë dua të ndërtoj një tabelë të re, mund të klikoj tek New Table. Emri më sa më i mend është Device Orders. Unë përcaktoj emrin në njëjës, emrin në shumës vendoset automatikisht, ndërkohë që ne shohim që përderisa unë këtë tabelë kam krijuar jashtë konstruktit që ne përmendëm sot në mëngjes dhe u përmendë gjatë prezantimit të vetimit që quhet Solutions, tabelat marrin një prefiks automatik, që në rastin konkret është ky prefiks që unë kam selektuar. Në qoftë se ne e ndërtojmë brenda një solutioni, ne kemi të drejtën tonë që ta vendosim vetë prefiksin. Prefiksi është si një tip authoring ose një tip firmosi, le të themi, që pak a shumë tregon se kush është ai person ose kush e ka krijuar këtë tabelë. Nëse ne nuk duam për shembull që të kemi shumë prefikse default që është new, mund të përdorim një prefiks që është prefiksi i kompanisë tonë. Ne shumë shpesh përdorim ORB për të nënkuptuar ORBIS dhe për të firmosur krijimet tona me këtë prefiks. Emri i kolonës kyçe, domethënë që krijohet automatikisht, në rastin ton është vendosur ne, por që ne mund ta ndryshojmë duke vendosur, duke e emërtuar sikur se ne duam. Çdo tabel mund të më lejoj që unë të uploadoj attachments në të, nëse unë aktivizoj për shkak të mundësi. Kemi dhe settings të tjera, mund të vendos një description ose një përshkrim në lidhje me këtë tabel. Mund të përcaktoj tipin e tabelës, që mund të jetë tabelë standarde ose tabelë e tipit activity. Activity janë tabela të veçanta që mua më shërbejnë ose më ndihmojnë kur unë për shembull kam evente ose të tjera, domethënë informacione që duhet të vojë në një tabelë. Përveç tipit të tabelës është edhe ownership, që mund të kemi tabela të cilat kanë si pronar një user ose një skuadër, ose mund të kenë si pronar të gjithë organizatën, do të thënë gjithë persona që janë pjesë organizatës e që kanë akses të këtë environment, do të jenë në gjendje që të shohin këtë tabelë. Për sa i përket një tjetër settings, collaboration, ka një search settings mund t'i aktivizoj që gjatë krijimit të kësaj tabele, si për shembull feedback, enable for activities, connections, support, mail more general. Në qoftë se unë aktivizoj të tilla opsione që ka një kryq, do të thotë që aktivizimi bëhet një herë dhe nuk mund t'i aktivizoj në një moment të dytë, prandaj dhe duhet të jemi kujdesshëm në momentin që përcaktoj të tilla settings në fillim. Ka dhe të tjera vende ku Microsoft Dataverse na mbështet, për shembull për sa i përket identifikimit të duplikateve, do të thonë kur kemi tabela me të dhëna të ngjashme ose të njëjta,
mund të aktivizojmë detektimin e të tilla rasteve. Dhe përsa i përket aftësisë offline, qoftë se duam që kjo të bëhet të jetë edhe offline capable, atëherë mund të aktivizojmë të veçorin në këtë moment, mund të aktivizojmë edhe më vonë, do të nuk është rëndësishme që të aktivizojmë gjatë krijimit të tabelës. Gjithashtu dhe Dynamics 365 for Outlook, një tjetër veçori integrimi Dynamics me Outlook, dhe këto mund si të jenë offline. Pas e kam përcaktuar, domethënë të tjera dhëna, mund të them për shembull training. Si description, më them create. Dhe do të krijohet, ne shohim për shembull të vetmen fush që ne kemi përcaktuar gjatë krijimit të tabelës që është automatikisht e krijuar, ndërkohë që do të kemi edhe fushat të tjera që janë të gjeneruara nga sistemi sapo tabela jetë gati. Si që janë për shumë created on, created by, modified on, modified by, owning team, owning user, owner, MRL. Ok, pasi e krijuam tabelën, shohim që së bashku me kolonat të cilat përmbahen në këtë tabelë, vinë dhe të tjera veçori të tabelës, si për shembull relationships ose marrëdhënie që kjo tabelë ka me tabela të tjera. Ne thamë që Dataverse është një pas të dhënash relacionale, dhe të shohim që kemi disa relationships që janë krijuar out of the box në momentin që unë ka krijuar këtë tabelë. Dhe shohim që ka marrëdhënie me user, me business unit, me team, sync error dhe me process session. Kemi tre lloje relationships, one to many, many to many dhe many to one. Për sa i përket business rules që vetimi i përmendi shkurtimisht, mund t'i krijojmë në këtë proces për një tabelë të caktuar, domethënë linkohen business rules me një tabelë të caktuar dhe normalisht dhe me fushat dhe me informacionet që gjendin në këtë tabelë. Ne mund të punojmë shumë shpesh me views, nëse ju kujtohet tek device orders kur u hap pjesa fillestare, do të thënë tabelare të gjitha device orders, ajo ishte një view që paraqiste emrin e device-it, statusin, estimated shipment date e të dhëna të tjera në formë tabelare. Por që unë mund të krijoj views atë mia duke përcaktuar se cilat fusha duhet të vendosen në views. Tani me release wave 2 është e mundur që të tillë krijim ta bëj direkt në pjesën e model driven apps. Mund të punoj me forms, do të thënë çfarë është shumë e rëndësishme është çfarë përdoruesi shikon në fund fundit, do të thënë të gjitha manipulimet që mund të bëjmë në këtë fazë janë manipulime, le të themi back end të suportuara nga një user interface. Por që e rëndësishme, do të thënë arsye sepse i bëjmë këto është në mënyrë që ne para përgatisim të dhënat që do t'i shfaqim në një model driven app, në një canvas app ose edhe në një portal. Dashboards janë dhe disa dashboards që mbështeten ose suportojnë nga Microsoft Dataverse, charts, keys, comments dhe data. Kjo është dhëna ku të dhënat që ne kemi krijuar përfundojnë, do të thotë që ne duam të shohim se çfarë të dhënash konkrete rekorde shkrim në një tabelë të caktuar, mund të navigojmë te kjo zonë dhe shohim të dhënat tona. Por momentin nuk kemi asnjë sepse ne sapo e krijuam tabelën. Okej. Okay. Unë mund të fusë të dhënat të kjo tabelë, që ofse unë them data, dhe them get data, dhe shohim se cilat mënyra të futjes të dhënave janë të suportuar nga Microsoft Dataverse. E para është direkt nga Excel dhe dyta është përmes Power Query. Power Query më mëson që të mund të fusë dhëna nga server ose nga filesat e mia lokale, nga të dhëna të databazat të ndryshme, si për shumë SQL, Power Platform, Azure Online Services dhe të tjera. Ne shohim që kemi edhe disa suportime për databazat të ndryshme SAPI, kemi për Salesforce, mund të uploadojmë të dhëna që ose ne kemi ruajtur në një file JSON, në PDF, ose mund të krijojmë dhe query për katse, duke përdorur web API, web page, data flows, MRL. Për sa i përket fushave që mund të krijojmë në një tabelë të caktuar, dhe tani do mbyllet ndihma e e lavit të dytë, që do të shikojmë se çfarë fushash mund të krijojë që të kenë pak a shumë të gatshme për të përdorur.
A kjo është pjesa e përgjithshme ku tregohet pak a shumë e një të gjyshme po tregohet për momentin. Dhe dyta është pjesa explore. Dhe ushtrimet fillojnë me taskun e parë të ushtrimit nëmër 2. Dhe dhe kryo device orders. Këtu është enable attachments. Unë nuk e konfirmova, por nuk besoj se ka problem, sepse nuk është se na duhen attachments në përgjithësi në këtë use case. Atëherë do të krijoj të tilla fusha. Së pari, në qofë së në them add column, dhe më thë normalisht krijohet një kolonë e re. Dhe e pare që do krijoj është price. Emri teknik që normalisht është shumë i rëndësishëm dhe është unik gjenerohet automatikisht. Përdoret normalisht si për citizen developers dhe për pro-coders. Ndërkohë, përsa i përket tipit të fushës që unë po krijoj, shohim që ne kemi mbështetje në Dataverse për tipe të ndryshme. Për shembull, fushat të tipit text, email, URL, phone, auto number, whole number, të gjitha të listuarat, date, time, date and time, date only, edhe të përgjithshme si choice choices, të më thënë option set ose option sets për ata që vinë nga Dynamics, currency që është dhe rasti jonë konkret, customer file, image, lookup, multiline, yes, no, fusha, yes, no. Dhe më thënë dhe interesante është që kam pështetin nga Dataverse dhe për fushat të tipit image ose të file që nuk kanë qënë qënë fëllim të mundshme. Në rastin tonë konkret, price duhet të jetë i tipit currency dhe currency base është përcaktuar paraprakisht gjatë provisionimit të databazës për një environment të caktuar. Dhe ne kemi vendosur që tjetë euro si njësia e shkëmbimit për të dhëna monetare. Në qovë se mdua për shumë që kjo fushë gjithmonë e plotësuar mund të vë required, për ndryshë mund të lë optional. Nuk e di se si kërkohet. Required. Searchable, dhe më dhe që tjetë e kërkueshme në përgjësi, është përmirësuar goxha kërkimi duke përdoror relevant search dhe data for search në përgjësi me release wave 2 në Dataverse. Në qofë se unë për shumë duhet kryoj calculated ose rollup field, mund të bëj në këtë vënd. E di që në këtë laborator më duke të keni dy rastet të tila, një është calculated, në tërsa tjetra është rollup. Në këtë rast nuk duhet të jetë as calculated dhe as rollup. Dhe mund të vendos një description të shkurë, se qëpar përmban për shumë për kjo fush, në qofë se dua të jem conform best practices. Dhe shikoj që kërkohet të klikoj tek Advanced Options dhe duhet të përcaktoj disa vlera minimale dhe maksimale. Dhe më thënë, në varësi të tipit të fushës që unë po krijoj, normalisht adaptohet dhe pjesa që duhet plotësuar, për shumë në rrasin konkret Advanced Options. Minimum value duhet jetë 0, dërkohë që maksimum duhet jetë 5000. Mund përcaktojmë dhe precisionin dhe kur të jemi gati klikojmë në done. Dhe do shohim që fusha që mësa krijova do tjetë e dukshme pasi është fat ose bold. Çfarë nuk duhet harroni është sepse shumë shpesh krijon fusha dhe harron dhe navigon diku tjetër pa klikuar në save table. Në gjashme si tek aplikacioni, Ctrl S shpëton jetë dhe save table që është diku e fshirë këtu poshtë, nuk duhet harruar sepse mund të humbasësh goxha punë. Do të thënë kaq thjesht krijohet një tabelë pa qenë nevojshme që të flasim me SQL ose çfarë do lloj gjuhë database, pa qenë nevojshme të shkruajmë një script, thjesht duke përdorur user interface-in në Power Platform që na mbështet në të tilla procese. Kjo ishte demoja shumë e shkurtër, por e bërë direkt në environment në lidhje me Dataverse. Ka pyetje deri tani apo mund të vazhdojmë?
Okay, në qofë se nuk ka pyetje, mua më duhen dy vullnetarë nga ata pjesëmarrës që po punojnë sot tek ambienti App in a Day by Orbis. Më falë, kisha unë një pyetje. Po. Kur hap opsionin për të krijuar një tabelë të rinë, më nxjerr që mungojnë privilegjet për të krijuar tabelën në këtë mjedis. Je i sigurt që je tek ky mjedis? Se kam mësi që je në një mjedis tjetër ku nuk ke akses. Sepse jam loguar me llogarinë që kam të universitetit. A, ti je tek kam mësi që universiteti si the bëti? A e ka krijuar një trial apo ka hapur default environment të universitetit? Duke si ishte default. Da, këpëta. E mbaj mend. Atëherë, Aslan, kam mësi që ti nuk ke të drejt të krijosh. Dhe më thënë është admini i universitetit e ka mbyllur atë si opcion. Edhe fatkeqësisht nuk mund të ndërtosh tabelën aty. Një zgjidhje do ishte që ti të kalosh tek ky environment, ti bësh copy një aplikacioni që e ka ndërtuar një person tjetër në këtë environment, ose ngjej një aplikacion dhe bëj copy, ose po desha unë mund të uploadoj aplikacionin dhe ta vë me AM në fund, domethënë me inicialet tuaja që ti ta ke si bazë, dhe të përdorni tabelën që do ndërtohet, domethënë që ndërtuar dhe thënë që do ndërtohen tek ky environment, domethënë të vijosh punën këtu. Sepse nuk lejohesh tek. Un personalisht do të këshilloja që nesër ose një ditë tjetër themi të krijosh një trial environment si ato të video që kam bërë unë, edhe ta rizbatosh temi tërë këtë pjesën praktike që të familiarizosh akoma më shumë me sistemin, domethënë. Për herën nëse të pëlqen kjo që ke parë deri tani. Okej, do përpiqem sepse më duket interesante si gjë. Yeah. Okay, vullnetarë, ti lutem rini dorën. Duhen vetëm dy. Okay, tredi. Okay, faleminderit. Kjo është problematika më e madhe, domethënë në çdo app në day që un kam dhënë deri tani, pjesa më e vështirë është të gjej dy vullnetarë për këtë pjesë. Që është shumë gjë e thjeshtë sepse nuk është as Një akullin e thyu trevi, kështu që kushdo që ishte tjetër që përdoruesi e Orbis për ngritë orën. Atëherë që ta shpjegoj pak më shumë, trevi në këtë rast do bëj share screen dhe do të krijoj fushat e tjera që janë të para përcaktuara në manual. Ndërkohë që vullnetari dytë ose vullnetaria dytë thjesht do t'i tregoj atij se çfarë duhet bëj. Domethënë duhet të ketë ti jeti fokusuar tek manuali në mënyrë që njëri të punoj dhe tjetri të tregoj se cilat fusha si duhet të mërtohen e më radhë. Dhe më thëtë lexoj manualin për personin që po punon. Dhe më thëtë sështë asgjë e... Okej, ferim diri të jetë. Përndaj më rranisë në qdo workshop me vete që të më shpëtojnë e situatë të tila. Okej, Trevi, do t'i bësh share screenit tënë? Okej, po. Anisa kishte ngritur dorën, besoj do t'ja shpjegoj Anisa me që është Orbis. Sot më lejohet. Betim, do e lejosh pak Trevin që t'bëjshë? Po, ja tani Trevin. Po. Provoj tani. Oha. Ne shikoj ekranin dhe më tënë. Thjesht, besoj po prisim ose vullnetarin tjetër, ose po donja shpjegoj unë dhe më tënë qërë do të bëj. A, në këtë rrasë është Anisa, besoj që do e ndimu i trevin, apo jo Anisa? Nuk ka problem. Ushtë të vetë. Unë e lash tek faqa 14.
Po. Tani, tek, besoj tek hapi 4. Po. Atëherë si fillim, duhet të rritë tek duhet të gjesh emrin e tabelës. Dhe duhet të shkosh djathtas tek search. Dhe të kërkosh device order. Po si fillim duhet të ndryshosh filterin, aty afër search ke një filter që thot default, ti mund ta bësh all. Dhe të kërkosh dhe një herë. Me e. Device. Okay. Të bëj një reload. Po, dhe ishte mirë. Po, tani do klikosh brenda. Te ke emri device order. Dhe add column, do klikosh tek plus, tek plusi, lart. Lart majtas. Si display name do shkruash requested by. Requested by? Po. Emri si që shikon plotësohet automatikisht. Si data type do përdorësh date only. Po. Duhet të jetë searchable edhe done. Do klikosh tek butoni done. Post. Atë ngjyrën e PS-s aty poshtë. Add column për sëri. Dhe tani approver. Approver. Është emri, display name. Approver. Me dy. IP. R. R. Approver. Po. Data type do jetë email. Text që ke formatin email. Është e treta. E treta. Dhe done. Kolon tjetër. Add column. Dhe comments. Data type multi-line text. Dhe estimated ship date. Shumë mirë, do zgjedhësh data only. Data only. Done. Dhe e fundit është approved date. E cila do jetë përsëri date only. Dhe done. Dhe hapi fundit save table. Tani gjitha fusha që shtove, gjitha kolona që shtove, janë ruajtur në tabelë. Do vazhdojmë me pjesën tjetër, me hapin nr. 7,
Tani do krijojmë një choice. Do shtosh një kolon të re. Në qoftë se kam edhe shkruaj approval status. Në qoftë se kanë një zhvilluar që është në shpirt që zakonisht janë për tac, nuk e lexon fare të kërkesën edhe gjona nis dhe bën. Approval status for name, si data type choice. Po, shumë mirë. E pastaj select new. A new choice është opcioni i parë në listë. Po, tani do krijojmë vlerat, do e shtojmë itemset, approve, dhe items i dytë është reject. Approve dhe reject. Janë më shumë imperative, apo jo? Apo është status, ok, reject. Është status. Save. Edhe, ok, presim. Edhe done. Dhe tashmë, hapi fundit save the table. Tani mund të vazhdojmë me taskun tjetër, ku do krijojmë një calculated column. Do shtojmë përsëri një kolon të re. Dhe do jetë emri i kolonës do jetë department contribution. Departments. And contribution. Po, pastaj data type do jetë currency. Nga fundi, po, po më të shikosh. Këtu do zgjedhim calculated add. Pas checkbox is searchable, ke një calculated or rollup, dhe do klikosh tek add, calculation. Save. Tani do dhënat e tabelës do ruhen dhe do hapet një dritare tjetër, ku do shënojmë formulën, se që logaritje do bëjmë. Done. Tani si rregull duhet t'i hap një dritare tjetër, por ne nuk e shohim ja atë dritare për momentin. Po pa blokerin. Okay. Tek first yllit që bëhet favorite faqa djathtas lart, ke pa pak blokerin aktiv. Okay, klikoj atë. Continue as always. All yes. Done. Provo të apësh për sëritëm. Nuk shikon aty një dritare tjetër, përveç... Jo, duhet të hapim nga e para, sepse... Ajo nuk... Ok, shko dhe një herë të kemri i kolonës. Jo, duhet të kesh kolonën, thjesht duhet të konfigurosh. Kolona ishte... Ja, e para, Department Contribution. Ok, kliko aty. Edhe njëherë të calculated or open calculation. Kliko të open calculation. Done. Ah, ok. Jo, nuk ja hapi prap. Nuk ja hapi prap. Ok, provo dhe njëherë dhe mos e bë done. Provo dhe njëherë shko të department contribution. E para, jo të pesë, po tek e para. Po. Tani shiko, mos të shhap një dritare tjetër. Po, atë të merë dhe... Calculated failed.
Po, atë duam edhe ne. Nxjerrja keq ta shohim të gjithë themi. Të bëjë share site. Me bëjë share vetëm aplikacionit të ekranit. Ok, në rregull. Ok, shumë mirë. Tani do shkojmë te action dhe add action. Dhe do shkruajmë price. Po, do e zgjedhim price. Zgjidhe, mund të selektosh kolonën, po, shumë mirë. Shumë zuar, star, me 0.1. Pra kjo do jetë formula që do përdorim për këtë kolonë. Po, check. Dhe save. Save and close ose save. Njërë nga të. Pak më poshtë, po. Tani duhet të shkojmë prapë të kë faqe e parë ku ishim. Mund të mbyllësh këtu. Dhe e mbarua me të pjesën e kolonave. Tani dëshiron të vazhdosh me taskun tjetër? Ok. Ok. Tani do kryon një business rule. Brenda tabelës, do shkojmë... Tabi parë është columns, e dyti relationships dhe i treti business rules. Mund shkosh të business rules. Po, aty do klikosh të add business rule. E para, lartë, djatës. Majtës. Okay, present të hapet. Po, shumë mirë. Tani hapi tjetër, thot, tek emri i post Power Apps ke emrin e data rules. Device order new business rule, mund klikosh tek shigjeta, dhe ti ndryshosh emrin e business rule dhe të shënosh kalkulej shqiptet. Kalkulejt. Shqiptet. Pa mund të shkrujmë dhe një description, po në këtë rast nuk pa hargjojmë më këllë, dhe save. Qërë thot atë? Nuk është përkët. Ok, do klikojmë të step i parë, dhe do ndryshojmë display name. Qërë, si më të da? Si. Një sekundë. Dhe hide details. Ok, mund të bësh scroll lartë. Edhe të mbyllësh këtë shigjetën. Atë ku e hape? Po. Tani, kliko të condition. Të step i parë. Po. Djathas do hape në propertit. Që duhet të ndryshosh dhe të display name. Do ndryshojmë dhe do shënosh check ship date. Pastaj tek entity device order. Ok, tek rule. Edhe for sort
approve date for columns. Approve, do zgjedhësh approve date. Entity do shënon field. Entity është në rregull, pastaj tek lista tjetër. Po, do zgjedhësh approve date. Po. Contains data. For operator. Edhe tani tek pjesa post apply. Okay, mund të bësh apply. Pastaj do klikosh tek tik, tek ikona tik në të djathtë të stepit të parë. Okay. Se shohim atë pjesën e plusit. Awesome. Po, lart ke butonin e parë add. Ke butonin e parë lart add, po. Aty do zgjedhësh add set field value. Po, tek plusi tani, do klikosh. Një hap tjetër do me thonë krijohet. Dhe do ndryshosh propertit. Tek display name do shënosh set estimated ship date. Set estimated ship date. Po, tek field do zgjedhësh estimated ship date. Pastaj for type value, no, formula, not value. Po, edhe approve date do zgjedhësh tek kolona. Operatori do jetë plus dhe pastaj do zgjedhësh value dhe si është ajo days 14 do shënosh te days dhe apply. Pastaj hapi tjetër është djathas lart ke validate. Do klikosh tek validate. Dhe do e shikojmë nëse thot validation successful apo do shikojmë asnjë gjë. Okay. Dhe save. Mund bësh save. Uruajt në sukses. Edhe nëse e shikojmë poshtë djathës, mund të shikojmë dhe business rule. If, condition, then values. Hapi tjetër tani është të aktivizojmë këtë business rule dhe offer, save, offer, validate, key, activate. Gjë veçante këtyre business rules është kur janë aktive nuk modifikohen më, kështu që po duhet të aktivizosh, modifikosh, pastaj të aktivizosh përsëri. Aktivate. Okay. Ne tani do shkojmë tek paqja e parë, po. Dhe bëjmë done, dhe mund të shikojmë që business rule-i është duar aty. Tani të shikojmë dhe të bëjmë ushtrimin tjetër dhe do hapim aplikacionin. Mund të shkosh te apps.
të zgjedhësh aplikacionin tënd, ku ke punuar dhe më parë, po, dhe tre pikat, edit. Se kam vëruar komplet. Okay. Humba njëherë. Që nuk ka problemi. Tani që do bëjmë të kjo ushtrimi, ne do shtojmë, skip. Nuk e kam vërur komplet, sepse nuk ka problem. Nuk ka problem. Tek pjesa majtas, ku ke plus, ke pastaj dhe ikonën e, si tita, pas, data pas, ikonë, posht, jo të plusi, po të ikona tjetër, posht. Të tindrim posht plus. Atëherë do klikosht tek add data, plus e tjetër. Po, dhe do kërkojmë për emrin e tabelës që sa pushtuam. Mund të kërkosh tek search it device order. Okej, tani ndjekim hapa të tjerë. Click on device order. Tani do shkojmë tek tek screen i parë, mund të klikosh tek ikona e dytë. Tani me butonin back do bëja pa kujdes, sepse zakonisht... Jo të back, jo. Dhe më thënë, ti klikove tek ikona databazës, jo të plusi, por tek tjetëra, tek preview. Do klikosh. Të ku? Dhe më thënë, aty ku je... Aty ku je, ti klikove, jo, aty ku je, ti klikove tek data, tek ikona që është si cilindër si database. Butoni para këtij është butoni plus dhe butoni para butonit plus është butoni që duam tikim aty. Shtresat form payment. Trivio. Okay, tani do klikosh tek screen i parë, main screen. Dhe select the devices, check the computer on the screen. Dhe, okay, nuk e ke bërë pjesën e checkboxit, sa shoh. Sepse humba, kur e kisha bërë. Okay, do me thonë që ke vetëm njërin screen. Okay. Don do një tjetër, punon do një njëri tjetër të eki njëti environment? Besoj se editi e uploadoj versionin e përfunduar të aplikacionit për Aslanin. Të këthe më brafsht? Po, të lista e aplikacionëve. Asla, do që të bështi pjesën tjetër, apo të punoj të rivit të aplikacioni e jotë? Mund të vartoj, s'ka problem. Ok, mund të hapësh atë, në edit mod, të tre pika për edit. Po, kërë klikon direkt, jenë play mod, jë duke konsumuar si aplikacion. Atëherë do bëjmë përsërisim edhe një herë hapa që ta shtojmë tabelën si data source në aplikacionin tonë. Pa do shkosh tek cilindri, po, do e shtosh tabelën device orders. Po, pastaj do mund ta hapësh në play mode. Po, tek butoni play, mund klikosh, klikove njërë, jo, të, po, shumë njërë, mund zgjedhësh dy ose sa duash checkboxet, po, pastaj klikote butoni compare three items. Tani mund të heqësh me X,
Lejmond. Dhe ok, mund ta zgjedhësh dhe don të shoh anymore. Ok, tani të shohim çfarë na kërkon këtu. Tani do shtojmë një form. Tek lart, tek ribën lart, do shkosh te insert. Do klikosh te insert dhe do zgjedhësh forms. Dhe select edit mode. Do të parën. Po. Tani mund të zhvendosësh pak djathtas këtë formën që po, shumë mirë. Mund ta zvoglosh pak. Mund ta bësh pak më të vogël nëse e ka për shumë. Po, dhe ta zhvendosësh edhe një herë djathtas. Po, shumë mirë, dhe mund ta zmadhosh, mund ta bësh pak më të lartë. Po. Po, shumë mirë. Tani vazhdojmë me hapat e tjerë. Djathtas kemi propertit dhe të data source. Hapim listën e data source. Po, të zgjedhim device orders. Pastaj poshtë data source kemi fields. Mund të shkosh tek edit fields. Dhe këtu kemi drejtë të zgjedhim se çfarë tabelash duam të shohim. Tani do zgjedhim device name, add fields. Mund të kërkosh edhe me search nëse nuk i shikon device name. Po, selektoje, mund të qekosh. Po. Add. Tjetër do shtosh price, një të mënyrë. Okay. Do shtosh approver. Po, do shtosh comments. Nëse ndonjë tjetër që po ndjek njëtat hapa, ka ndonjë problem, mund të na thoni. Requested by. Edhe requested date. Edhe e mbyll me x-in. Requested date. Nuk ka requested date. Requested it, ok, e mund t'a lejmë ose mund t'a shtojmë nëse na duhet. Ok, vazhdoj me hapin tjetër. Mund t'a mbyllësh të x-i. Dhe x-in dhe tjetërën. Po, djathtas mund të ndryshojmë numrin e kolonave që një përdorues mund shikoj. Po, nga njëshi, mund të zgjedhim një, po, mund të zgjedhësh njëshi. Po, si që shikon, fusat bëhen më të mëdhaja dhe mund të shikojmë vetëm një fush për rjesht. Tani vazhdojmë me hapin tjetër. Hapi 12. To create a new business form. Ok. Do klikosh të compare screen. Të kemri. Po. Dhe on visible, lart, majtas, aty lexon fill, është lista, jo, më majtas, më poshtë. Një aty ku lexon fill. Po. Po, tani këtu janë gjithë propertitë e për screenin. Ne do zgjedhim on visible. Do të thotë që kodi që ne do shkruajmë do ranohet në momentin që kjo screen do jetë visible. Do shënojmë new form. Emri funksionit është new form. Dhe brënda do shënojmë emrin e formës. Në rastin tonë, nëse e shikon, është form 1.
Dhe mund të shkruash form 1. Okej, mund të ndërosh kapën. Rregull. Pra, çfarë bëm deri tani? Shtuam një form, modifikuam data source-in. Pra, kjo form i lexon dhënat nga tabela që nëse po krijuam dhe shfaqim kolonat që ne duam të shfaqim dhe ndryshuam dhe instancën e formës. Do thotë që kur një përdorues ta klikoj tek screen-i ku është kompjuteri i parë, do shfaqen dhënat e kompjuterit të parë. Nëse klikon kompjuterin e dytë, do shfaqen dhënat e kompjuterit të dytë. Atëherë vazhdojmë me taskun tjetër. Do shkojmë tek brenda formës, do kliko tek forma që sapo krijuam. Po, dhe më pas kliko tek device name. Në rastin tonë është thjesht name, sepse besoj e shkryuar ashtu. Më duke që e kemi me device name. A mund bësh pak scroll poshtë? Që të shohim gjitha fushat? Majtas? Name? Më duke që name e kam rënë, nuk e kam... Name, okay, atëherë name. Okej, okay, këtu është thjesht një shpjegim, që për çdo fush është krijuar një data card, dhe brenda kësaj data card ka element komponente të tjerë, si që është star visible nishi, error message, dhe data card value, dhe fundit data card key. Tek advanced, djathas ke properties e po, në mënyrë që ne të bëjmë modifikime tek kjo data card, duhet që të klikosh tek fusha e parë, ku thot unblock to change properties. Po, tani kemi të drejtë të bëjmë disa ndryshime në rastet tuaja. Për shembull, të ndryshojmë labelin nga name në device name. Hapi tjetër. Rrim aty tek advanced dhe tek section data. Më duke që e kalove. Mund të lëvizësh pak poshtë. Default type. Aty të default do shkruajmë. Aty lexon this item dot name. Po, para this item do shkruash compare list gallery. Po, në apostrof. Po, shumë mirë. Dot. Pra ne po lexojmë të dhëna që janë shënuar, që janë në galeri. Dot selected. Dot manufacturer name. Po, hapsirë. Ta hesh name-in. Leja të se na duhet. Hapsirë. Hapsirë, pastaj end. Shenjën e end. Po, këj end bën konkatenimin mes emrit të manufacturer dhe pjesës tjetër që do shënojmë. Si thuhet? Double quotes? Thojnë za dyshim. Thojnë za dyshim. Dhe brënda minus. Pas thojzave dyshe, shenjen prap end. Dhe compare list gallery, emrin e galeris, compare list. Compare list gallery, po është e treta.
Pick selected. Pick name. Në rrasin tëndë, këtu është device name, po në rrasin tëndë, emri fushës është name. A më të fshish pak name-in? Jo, më të fshish pak name-in? Selected pick. Device name. Device name. Po është device name. A, prit një sekundë. Galeria dhe name tek database. Po. Regull jemi. Regull. Ok. Më pas, janë situata që ndodhin ku jemi, që nuk zbatohen krijimi fushave si që duam, apo. Tu ku jemi, do ndryshojmë display mode. Ja kam bërë më të kjo. Do fshish display mode, një shkot, se mund pa të të fan. Një sekund. Do e fshish atë dhe do shënosh display mode pick view. Nëse shikon, janë dy opcione, view dhe opcioni tjetër, ne duham view. Ok, tani e konfiguruam display, e konfiguruam fushën name, tani do kalojmë me fushën tjetër që është price. Viewer, sepse ne vetë fushën e duham thjesht të lexueshme, sepse modifikohet nga aplikacioni, dhe më thënë, varësi zgjedhjes që bëjmë të galeria, na modifikon atë fushën. Por nuk na jep një editor, themi, mundësin për ta shkruar manualisht. Gjë që do kemi të komentet hapur. Tani do ndjekim të njëjtën rrugë, do klikojmë brenda tek advanced do e hapim, po. Pastaj tek default do modifikojmë tekstin. Po, para this item, ok, e fshifë, s'ka problem, text. Do shënojmë text, që është funksioni text. Me të po, shumë mirë. Compare list gallery, emrin e galeris. Compare list gallery, po, pick. Selected. Selected. Selected pick price. Pasaj presje. Pasaj thoi za dyshe. Dhe tu do shënojnë formatin se si e duham që qmimit të jeti formatuar. Do shënojmë shenjën e dolarit, thurje, thurje, presje, thurje, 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 tre thurje, pik, 0, 0. Dhe pas tojzës dyshe të mbyllim funksionin. Po, shumë mirë. Ok, dhe ndryshëm dhe display mode-in për sëri në view. Edhe kjo. View, ok. Atere, edhe me këtë mbaruam. Tasku tjetër, të konfigurojmë approval field. Pra zgjedh approver, një më poshtë. E bëjmë në lock.
Let's see the default video approval. Okay. Pra approver duam që të shfaqim emrin e userit të loguar. Pra në këtë rast useri jot është Epinadej Albania 7. Kështu që si do veprojmë? Dhe për ta lexuar këtë na duhet një konektor tjetër që është Office 365 users. Prandaj do shkojmë te ky ikona e database ose cilindrit, majtas, do shtojmë një add data për të shtuar një konektor. Si që shikon, ke tables, po ke edhe në fund të kësaj side panel ke një connectors. Pa. Aty do zgjedhësh Office 365 users. Continue, connect. Pra po lidhemi me këtë konektorin. Pastaj do shkojmë tek defaulti i approver ne do shënojmë Office 365 users fillot po e para pik manager e ka të konfiguruar manager e këtë se di po ta shofim nëse s'funksionon të përdorim user user mbyll klapën. User është një funksion, themi që të jep instancën e përdoruesit tënd. Po, dhe lexon të dhënat si emër, emaili, departamenti. A dhe mund të shpik që të t'japi dhënat e userit tënd. Email, na duhet një? Email të bëjt punë. Po, e mbyll klapën. Vendos pik përsëri. Dhe mail do zgjedhësh. Ti e shih për raste mesazhet e gabimit të ndihmojnë pak edhe të kuptosh temi çfarë nuk shkon për momentin tek ajo që po plotson. Do thënë kur nuk kishim shkruar pik mail, thoshte që po pres të japësh një vlerë tekstuale, jo një objekt. Po. Për këshillë gjithëm. Një është në regull. Ta një është në regull, u konfiguruar dhe kjo fush, përstoj me taskun tjetër, që është konfigurojmë komentet. Në display mode-in? Si regull, po. Nuk e lexova këtu, por... Kush e ka krijuar trial-in vetë, themi, që ka vetëm një përdorim. A, jo. Nuk e ka të manager. Më thënë, këtu duhet të shpre, duhet të plotësoj emailin e vetë më shumë se sa emailin e menagerit. Okej. Okay. Ishte thjesht. Dhe mund të marrim, edhe në rrasë mund të marrim dhe mesaj gabimi. Është edhe të guida, dhe më thënë, është shpjeguar që në qoftë se nuk e ke një menager, t'jep mesaj gabimi dhe përdore me përdoruesin tënë për të thjesht për të bërë hapat e tjera. Atëherë, ne për fushat e tjera vendosim që ato do të jenë display mode view, sepse nuk duam të ta lejojmë përdoruesin që të modifikojë këto dhëna. Thjesht duhet i shfaqim. Ndërsa për komentet, user do ketë të drejtë të shënoj komente, kështu që do e lejmë të hapur. Nuk na duhet të ndryshojmë display mode në view. Besoj se e kuptuan. Që do ndryshojmë tjetër? Do ndryshojmë madhësinë e, pra do klikosh comments. Do veprosh një lloj si me tjerat. Unlock to change properties. Po, dhe postaj do ndryshojmë size-in. Të haj të e bëjmë 80. E tek properties mund të kemi më të lehtë për të gjithur, po edhe aty mund të gjithë. Height. A e jo. Po, por brenda
Majtas, brenda comments data card nishit, do e hapër dhe do selektojmë value-n, data card value. Poshtë, data card value. Ata. Tu do ndryshojmë size-in. Majtas, shikojmë gjithë komponente që përfaqëson te kontrollin të quajmë, që është comments, që ka një yll kur ka diçka që është detyruar ta përcojmë, është mesazhi që ka ndodhur një gabim, është ky inputi që është ky kia ku mund të shkruajmë. Prandaj janë to të ndara, ishte thjesht një pjesë teorike. Poshtë mund të kërkosh për size. Size është 10. Okej. Tjetër, çfarë ne duhet të bëjmë? Do ndryshojmë hint text. Mund të bësh pak scroll, po. Property data card value set hint text to enter justification. Data card value set hint text. Enter justification. Po, shumë mirë. Tjetër, mbaruam edhe me këta, do konfigurojmë tani fushën e fundit requested by. Okej, do klikojmë, do hapim, të po. Kam përshtypjen kemi një problem të vogël me requested by, sepse duket sikur është datë. Requested by, po, do të kemi ngatëruar tek pjesa e fillimit. Po, tani që do bëjmë, mund të shkosh tek, mund të hapesh përsëri në një faqe të re, make.powerapps.com. Pra, këtë faqin leje, hap një të re. Okej, shumë mirë, dhe po pjosh. Nuk e di, do të shiloj të tiruanim pak ndryshimet që bën të Canvas App, që të mos kemi probleme. I ka luaj të më duket. Ka bërë se e. Okej. Më të shkosht e njëra të, po, environment i është i duhuri, shkojmë të data first e tables, po, shumë mirë, e kërkojmë tabelën. Tabela ishte... Ti bësh custom të filtrit të del vetëm ajo jo në që na duhet. Me drejt, në mënyrë më e shpejt, për gjithë. Do shkojmë pak tek... Pastaj në punë të vërtet, custom është ajo më e madhe se out of the box. Requested by, po e kemi ngatuar, e kemi bërë date only. Atëherë, një mënyrë është ndryshojmë më një herë. A jo, nuk mund ta ndryshojmë. Atëherë, është shumë të ndryshme, duhet fshirë dhe duhet të rikrijojmë. Po, do e fshijmë këtë fushë, këtë kolonën. Te tre pikat. Jo. Okej. Okej. Mirë. Ishte një panik nga ana ime i pa vlerë. Add column përsëri. Jo, besoj që para duhet i bëj save table sepse do rikrijoj me të njëjtin emër. Okej. Okay. Do krijoj në request. Okej. Okay. Add column, requested by, dhe data type duhet jetë text, apo një sekundë, të të mbrolloj. Text format email, besoj. Apo user, nuk jam e sigur, një sekundë. Jo, për demon është email, më thënë text me format një email. Do ta klikoj. Okej. Okay.
Vetëm. Dhe save. Dhe kthehemi prapë te aplikacioni dhe tani do mësojmë një gjë të re që nuk e kishim pasur më përpara. Tani ne bëm ndryshime në tabelë dhe që aplikacioni jonë t'i njohë këto ndryshime, duhet të shkojmë tek ikona e te ikona e elipsit. Poshtë butonit plus, kemi ikonën e cilindrit, më falë sa thashë elipsit. Dhe do shkojmë tek device orders, tek tabela jonë, tek tre pikat dhe do i bëjmë refresh. Në këtë mënyrë do bëhet një refreshkim i dhënave që kemi të ruajtur në tabelë dhe do ikim tek requested by. Nëse do klikosh tek requested by, këtë do e fshim. Mund të bësh delete. Delete. Po, shumë mirë. Tani do shkojmë tek properties, djathtas tek properties. Properties të form. Okay. Dhe tek edit forms, do shtojmë dhe një herë. Add field. Ishe mirë. Edit field që është aty lartë, por dhe bërë. Dhe tu do e përkosh dhe një herë. Kësit bëj? Add. Prap të lësi datë. Vazhdo në taket. Okej, qërë do bëjmë? Do bëjmë file, save. Mund qëkosh pak të kë file. Të kë save. Dhe të mbyllësh. Edhe publish mund t'i bësh. Nuk ka problem. Edhe të mbyllësh dhe të hapën dhe njëherë. Po, mund të mbyllësh. Leave, leave. Pa frikë. Do shkojmë tek apps, edhe këtë mund të mbyllësh, shkojmë tek apps, dhe hapim dhe i herë, po. Të tre pikat, që të hapim në edit mode. Allow. Ok, të në shumë, shumë mirë. Të në shkojmë tek screen i dytë, compare screen. Klikojmë compare screen. Po, do klikojmë edhe njëherë të requested by dhe të fëshim. Të në amon të rruash, sa për fixim. Edit fields. Tani shikojmë pushën e duhur që është text. Shumë mirë. Atëherë shkojmë tek properties. Bëjmë unlock. E bëre. Okej. Një sekundë, të dhe një të pak të qëfutë. Me shofë që kemi fshirë fushën e gabuar, sepse requested take përkohet poshtë, por nuk ka problem. Display mode do t'jetë view. Dhe requested by. Po, dhe të default do shkruajmë. Do shkruajmë user club. Club, view club. Pick email. Po, kjo thjesht lexon emrin e userit tonë, userit të lokuar. Okej, mbaruam dhe me këta. Është edhe një requested date, po nuk e di si jemi me kohën, a duhet të bëjmë skip
që ta shtojmë edhe një herë, apo mund të vazhdojmë me hapat e tjerë? Mendoj që duhet ta bëjmë skip për momentin. Po, jemi pak vonë, themi me kohën. Po, mund të shkojmë tek main screen. Vërtojmë me taskun numër 9. Te main screen do klikojmë te compare button. Po të mbash altin shtypur, mund të përdorësh compare-in. Besoj ajo është. Jo atë, compare one items button. Më thënë do klikosh tek butoni djathës compare items. Më të klikosh nga view, ja, më të kesh më lejtë. Do që të plotësosh, apo ja? Se në të mbaj altin shtypur të zjedh një nga këto pajisjet edhe pastaj të shkoj të compare items. Mhm. Po duke mbajtur altin shtypur. Po, mund duke mbajtur altin shtypur, kliko compare three items dhe do shkojmë tek paqja e dytë. Aty do çfarë të bëjmë? Prit, të thash këpim. Të lutëm shko dhe njëherë të main screen. Do klikosht e compare three items dhe do bësh copy. Kliko dhe bëj copy. Trollëce. Së trollëce. Ose, po, shumë mirë. Shko të compare screen, pra të screen i tjetër. Edhe do bësh paste. Shumë mirë. Po, shumë mirë. Pas të kemi drejtë atë në tja ndryshojmë pozicionin, nëse duham të ndryshojmë të bëjmë pak më të mave, por nëse e klikon të compare screen, kliko, të ajë buton, dhe të klikosh të këto pikat, mund të zmadhosh lartësin butonit, direkt. Po, shumë mirë. Dhe tani mund t'ja ndryshojmë dhe tekstin. The properties, the alphas, the properties. Do ndryshojmë tekstin dhe do bëjmë submit device request. Po, do klikosh aty, do e fshim atë që është, funksionin, të funksionin, po. Do shënojmë submit. Device request. Pasaj, set the button, text property to, rename the button to submit button. Pastaj, hapi tjetër. Tani do ndryshojmë se kur do jetë i dukshëm butoni. Okej, tani do ikim të main screen. Main screen. Tani, nëse ti... Po, është e bërë kjo pjesë e visibilitetit. Display, një sekund, të lezoj se qërë thot. Ma jo, isha më gabim, mund shkosh të compare screen. Do klikosh të butoni submit device request. Dhe do bëjmë që visibiliteti këti butoni të jetë
ose edit ose display. Pra do shkojmë tek display mode, majtas aty ku thot text do zgjedhim display mode. Janë dy mënyra, po përdorin tani mënyrën tjetër. Majtas, ok. Po, do zgjedhësh display mode. Pra si që shikon, mund të ndryshojmë disa property duke zgjedhur një property nga Dropboxi ose Majtas ose Djathas direkt. Atëhere, do shënojmë if. Majtas gjitha të pa kategorizuar, ndërkohë që Djathas i ka me kategori, themi që ti ketë më kollaj të aksesueshme. Po, do bëjmë një modifikim. Count rows compare list do e fshim, me madhe se 0 do e fshim. Po, vetëm atë pjesë do fshim. Dhe do shënojmë pikë çuditëse. Is blank. Is blank. Emri i funksionit që të përdorim. Compare list gallery. Compare list gallery. Pick selected. Pick selected. Edhe club mbyllës. Dhe presje. Pra çfarë bën ky funksioni? Ky kontrollon nëse përdoruesi ka zgjedhur një item të galerisë, dhe nëse ka zgjedhur, butoni do jetë edit, në të kundërt do jetë disabled. Okay. Now we are going to ok, tani do te ky butoni do zgjedhim jo display mode tashmë, po do zgjedhim on select. Pra do shënojmë logjikën se çfarë do bëj ky butoni. On select, e kalove, pa, mund të një herë. Pa, shumë mirë. Do shënojmë submit, po do e fshim se pasi besoj se e kuptoni gjithë, e kopiuam butonin nga faqja e parë dhe kishte funksionin e vjetër, tani do e ndryshojmë, do shënojmë submit form, form njësh. Submit form, po. Form, emrin e formës, form njësh, dhe mbyllë. Pra që bëmë këtë funksion, do e lexoj edhe mbylljen e klapës, do lexoj gjitha fusha që përdoruesi do fut dhe do i uploadoj ose do i shtoj në tabelë. Tani që do bete vetëm testimi, atëherë shkojmë tek main screen, mund të hapësh në play mode, të bësh play, dhe të zgjedhim disa a i se për t'i krahasuar, pra po, do bëjmë compare, do zgjidhet njëra, për shumë, tani kliko tek aspar emi, tek, po, do shumë që dhënat ndryshohen, nëse i shikon, është nemi që ndryshohen, created on nuk e ka lexuar, divësor nuk e ka lexuar, price, approver, edhe comments, nëse zgjidh një element tjetër, për shumë, aspar S3, nemi dhe dënat e tjera ndryshojnë në përsi të pajisët që është selektuar. Tash mund të shtojmë një komend, një komend mund tjetë testing, ose që të loj komendi që ti të shiron. Dhe submit device request. Nëse shikon, lartë ishin tre pika që të regon që po ndodhë një update-im në
tabel, disa njëri është mbështuar, prandaj kemi edhe një gana vizuale që tregon që diçka po ndodh në background. Dhe me këtë pjesë mbaruam. Vazhdojmë me pjesën tjetër, taskun në thikt. Tani duhet të shohim që tabela jonë tashmë ka një rjesht. Hapim edhe një herë në një faqe tjetër make.powerapps.com dhe shkojmë tek tabela. Do të zgjidhim environmentin e duhur, nëse shikon jemi në një environment tjetër dhe nuk mund të gjejmë tabelën tonë. Po, tani për të parë se te kalëm të pamë që ishin gjitha emrat e kolonave, the business rules e pamë që mund të shtojmë business rules. Tek tabi fundit lexon data. Aty mund të shikojmë se një rrjesht është shtuar. Bravo. Nga aplikacioni jot, pra, ti shtove një rrjesht të ri në tabel. Hapi tjetër është të krijojmë, është opcional, kështu besoj që do e bëjmë skip. Po, juve mund të ndiqni të bëni këto hapa në kohën tuaj të lirë.